Lëvizja vetëvendosje në Gjakov përmes një konference të jashtëzakonshme ka ngritur disa çështje. Ndërtohet dhe mbledhja në asamblesë që është para parë të mbahet ditën e premtë. Antarët e këtij subjekti politik kanë kundërshtuar që në të njëjtën ditë të mbahet seanca solemne për nder të pavarësisë së Kosovës dhe punimet e mbledhjes së asamblesë komunale. Ne, si grupi Lëvizjes Vetëvendosje, kërkuam që të shtyhet mbledhja e rregullt në mënyrë që të trajtojmë pikat e rëndë të ditës të cilat janë me interesim të qytetarëve, mirë po kjo nga kryesuesja kuvendit nuk kështë është pranuar, dhe si pasoj e kësaj, ne nuk kemi kohë që t'i trajtojmë çështjet. Për njëkohësisht, kemi pasi edhe mos respekt të fesës zyrtare, me që mbledhja për fesën e pavarësisë ka shumë të mbahet e veçantë. Mos respektim edhe i planit punës të kuvendit, ne sigurisht që do jemi pjesë e seancës solemne, mirë po pas seancës solemne ne nuk do marrim pjesë në mbledhjen e rregullt të asamblesë komunale. Çështjet të cilat janë ngritur edhe nga mediat, siç i keni pa kohëve të fundit akuzat për drejtorat tanë që janë ngrit, ka të bëjë me drejtorin e urbanizmit dhe drejtorin e katastrës. Një shqetësim i madh i qytetarëve ka të bëjë edhe me çështjen e banimit social, ku krejt banorët e ndërtesës së banimit social kanë marrë disa vendime, do të thotë ju kanë shkuar vendimet e prera që janë të thirrur që t'i lëshojnë banesat brenda afatit 30 ditë. E kuptojmë që në ato banesa ka edhe familjet ndoshta të cilat nuk janë raste sociale, mirë po ka shumë prej tyre që kanë edhe fëmijë të vegjël dhe nuk kanë të ardhurat. Po ashtu nga Lëvizja Vetëvendosje, u bë ditur se do të thirrin një seancë të jashtëzakonshme të asamblesë komunale.